Imi i tyre na pjesë e dropullit, merrnin ashta bursa makollaj, nuk merrnin 30 lek për ditë punë, saç merrnin ne që ishim ambari i bësh gronë mirë se sa duhet lushë për 30 lek merrnin për ditë punë. 8 muaj dimër, 4 muaj behar, merrnin 60 lek. Ta kam pati rrok më tjetër i trajtim më nuk e di për konjunkturat që bënte regjimi me grekun. Por bashkëtesa për mua ka zona fillat tek bashkëtesa fetare që shqiptarët e kanë në mënyrë perfekte. Jo po thoni ka minoritar dhe ndivjak. Jo minoritar mosh. Shtëpia ose po ta kthej në Stavro është një katon kur ikën nga Selaniku për Kavalla. Nështë ata janë 4.000-5.000 banorë gjatë dimrit, jenë bindë që 2.000 banorë janë shqiptarë. Të shqip mund ngrejet një kryeministër dhe kanë 30 vjetë atje. Kanë bëllë letat, votojnë për zjetë lokale. Mund ngrejet rama dhe qëkoj e thotë po takoj minoritetin shqiptarë në Stavro. Pra, njështë të shpërndarë, ka më ka, nuk ka, ka 2-3 familje tash ka në Divjak. Pra njështë të shpërndarë, mund këtë në Shkodër, mund këtë në Tiranë, ka kutë mund, mund këtë në Kukës, ku di unë. Pra njerëzit në këtë vend kanë qenë lirë për të lëviz. Respektin dhe minoritetit është respekt më spari për vetën, duke respektuar pakicët. Ja, pyetja ime konkrete për zotin Sulin, në fakt është, si pas jush, si sekretari i Omonias për Himarën, në Himarë ka minoritar, apo Himarë është minoritet? Atere, unë edhe për shkak se i përkas brezit të rritë njerëzve që mere me politikë dhe pjesën më të madhe të jetës e kam në demokraci, shqyrë në falë zotit, jam i detyruar Trekani është një nga enciklopedit më të mira në botë, është enciklopedi italiane. Edhe e kam këtu për para dhe po përpishen të aledzoj qëfar konsiderohet minoritet etnik. Është një grup homogen që dalohet me njerë, sepse në përgjithsi ka të përbashkët gjuhën, dhe në këtë rast quhet minorancë lingvistike, fen dhe në këtë rast quhet minorancë fetare, ose të gjitha bashk, ose një grup elementës dhe traditash kulturale, sociale dhe shoqërore. Që do të thotë? Pa u bë reforma e famshme administrative e zotit Rama në bashkëpunim me qoftë largun zotin Basha, Himara ishte një bashki që ishte 100% me homogenitet me homogenitet në njerëzit që kishin që banonin. Janë në masën dërmuese 95-96% flasin të gjithë shqip dhe greqisht, kanë folur greqisht edhe në kohën e Enver Hoxhës, kanë folur greqisht edhe më përpara, janë të gjithë ortodoks dhe janë të gjithë banorë që kanë të njëjtat vlera kulturore, shoqërore dhe sociale. Që do të thot, Himara është e konfirmuar, jo se duam ne apo se doni, po se ne jetojmë dhe jemi të tillë, është minoritet grek. 30% e rrethet lushës është ortodoks, po se janë grek. Nuk të thash, jo, nuk thash që është ortodoks. A, me që thash më shmali? Një nga elementet. A, një nga. Një nga elementet, u acitova si që ka enciklopedia Trekani, që nuk besoj se e bën as Mitsotakisi, as në një tjetër. Po mirë, ka dhe ortodoks shqiptar, që janë ortodoksë dhe që e njohin gjuhën greke. Sot e njohin 1 milion shqiptarë ose kanë qenë refugjat? Italistë dhe anglistë dhe jam ortodoks, po kjo nuk më bën shtet as angleza apo